Familjar të 11 vjeçarës që denoncoi publikisht për ngacmim seksual mësuesin e shkollës së Kalasës në Delvin në Shtet Pelena, thotë se po kërcënohen me jetë dhe presione nga të afërmt të 60 vjeçarit tashmë të vënë pranga. Na të gjitha ata paguajm shumë shtrit. Një nga xhaxhallaret e vajzës tregon dy raste të kërcënimesh sipas tij nga djali dhe kunati mësuesit të denoncuar. Para mbrëmë dar ka marrë kërcënime vllajit tim aty ku ne tritatia. Dhe mbrëmë dar kemi qenë me familjet tona, me fëmijët tonë në Xhiro në Saran, djali mati i tij dhe kunati i tij. Na kanë provokuar dhe na kanë kërcënuar. Të dielën në një intervistë për Ora News, familjarët e 11 vjeçares folën për vetë gjyqësi në rast se shteti nuk bën drejtësi. Jani Ajdini i mbetet para lajmërimit, por thekson se ata nuk do t'i kthejnë përgjigje provokimeve siç i cilson ai, pa folur më parë drejtësia. Pas drejtësisë do flasim dhe vetë. Nëse drejtësia nuk e çoi deri në fund. Mësuesi në Shtet Pelena ndërkohë vjen të mbahet në policinë e Delvinës, ndërsa të martën pritet të dalë para gjykatës së Sarandës për të njohur me masën e sigurisë. Ai u ndalua nga policia në dyshimin për ngacmim seksual pas denoncimit publik që ishte nxënësja. 11 vjeçare bëri për Ora News. Pas publikimit të rastit, banorët e fshatit Kalas në Delvin treguan edhe për raste të tjera të dyshuara në të shkuarën, një prej të cilëve në vitin 2003 që kishte shkuar deri në zyrën e arsimit, por që u mbyll vetëm me një vërejtje për mësuesin në Shtet Pelena.